kuptoj, po deklaratat e trenerit Roman edhe gjitha mediave atje, mendoj që është një ndeshje që duhet na shërbejë si pikë these për me mbajtur gjallë Ëndrrën, për shkak se duhet me pranu që kemi qenë shumë larg, kemi qenë, me thonë, jashtë gorës, mirë po kjo pika me Zvicrën, na ka kthy pak vetbesimin edhe ai vetbesim që o kthyte ne, po shihet në bosë deklarata, po mungon te skuadra Rumune, edhe janë në një presion shumë të madh. Presionin e tyre duhet ta morëm ne për të mirë që shkojmë atje ta fitojmë ndeshjen, sepse e tha edhe Aneli që cilësia bëj qyrë futbollistat në skuadrat ku luajnë është, me më thonë si nota me ditën, për shkak se futbollistat tonë luajnë në top 5 liga edhe nuk është se duhet na stopoj diçka për ndeshje, duhet i morëm 3 pika që ndeshjet në vazhdim kemi ende gjosa për me kualifikuar. Në qoftë se nuk arrim të morëm 3 pika, mendoj se do të jetë një hap shumë i madh mbrapa. Mbrapa. Arsim, po besoj e dëgjove edhe deklaratën e gazetarit Rumun, edhe po e diskutojmë edhe këtu që presioni është paq i madh edhe tek kombëtarja e Rumanisë. Sa do të na shërbejë ndoshta kjo neve që me pas një paraqitje të mirë, do e marr parasysh ndeshjen e fundit me Zvicrën, filluam edhe të këndellemi paksa. Po sigurisht që siç e potencoi edhe ai gazetari Rumun, që presioni ka me qenë të ta shumë i masë, sepse pritshmëritjen që edhe Rumunët të kualifikuan kampionatin evropian, kjo është pozitive për neve, sepse ngarkesa psikologjike është nënën e futbolistave Rumun, edhe mund zonë faktin që fse është e vërtit kjo që thanë, se ka me pos ndryshime, të paktën 5 ndryshime, kjo është një përparësi për neve, unë mendoj sepse në që fse ti bën në një ndeshje 5 ndryshime, atëre tash nuk mujmë e thonë deri sot komponuan, se këta e në lojtorë të klasit të lartë, por është përparësi, mendoj, në që fse nuk se një ekip, një formacion që i lunë 2-3 ndeshje resht, atëre shumë ma letë komponuan edhe një o një o një tjetërin, pa morë parasysh që e kanë kualitetin. Që se kjo i bën gjitha të ndryshime, atëre në mendoj prej dëshirës të modhe, ata s'kanë